Je, nga qa kam parë, ai me keshi një uri. Jam me keshi. Po jam me keshi, je tani. Të po dhe të kuqe, je i keshi. Epa, po vajtë se si e shikonë të kuqe. Je nërsëz. Nërsëz, pa njam që po pëlqen asgjë. Faktikisht jo, mua më pëlqen një, më pëlqen shumë herë, më thënë dhe shumë herë mund t'jap vetë kuqe për të parë që se si do reagoj, se si do ta kthej për shkakun, që si do më vitash në gjysmën finale, se si do këndoj me atë kuqe. Do mendohet me mendimin apo jo? Dhe mendoj që po ti thua një personi që kur është në New Artist, do të thonë që kur është në fillimet e veta, ka dalë nga një kompeticion i zëri dhe ti ta kalosh direkt në një koncert të madh me që unë i them është një pishim me peshkaqen shumë të mëdhej, ta kalosh nga një akuarium, do një atë peshkaqenin, në pishim me peshkaqeneve, aty do të shikohet, edhe të shikojmë se sa do çaj. Sa jo është pasaj ajo gjëja që ti e ke, apo se ke atë egon që ti të bësh më mirë, ose të luftosh kundra vetes, jo mase, jo kundër tjetrit, se ajo më thënë që edhe kjo është gabuar, mendoj që të kesh një rivalitet, po ti duhesh të jesh më mirë se vetja jote dje. Dhe të gjithmonë të përmirësohesh, mos të knaqesh, më thënë, mendoj që po ti thuash një artisti, bravo, je shumë i mirë, për mendimin tim e vret ata. Dhe gjithmonë duhet të ketë një por nga brapa. Mirë po? Por, jo dhe aq mirë. Kupton që mos ta marri të mirë qen gjithë karrierën. Kupton, do vi një moment që ai do kur të reflektojë se çka ka parë brapa, nuk prandaj e bëj këtë gjë. Po sa e kuptojnë, sa nuk e kuptojnë. Ka pasur. Por ata që nuk e kuptojnë, do vi një kohë që do t'i kthehen kohës mbrapa dhe do vlerësoj më shumë se sa një jeshile. Edhe do thonë që jo të vlerësoj... kuqe vjen për keq. Po, ashtu është vërtet. Ka ndodhur që mund të jem bërë edhe agresiv, po them ose mund të kenë shkruar më mbrapa. Jo, sepse në fakt ikisht atë kam, do thonë që jam shumë i drejtë për drejt. Dhe ja them ashtu siç është. Do thonë atë që mendoj, ja them siç është dhe mendoj që edhe ata e kuptojnë atë që po i them. Kush ka qenë? Për shembull, ka qenë Jay Sara që unë kam ndjekur herën e parë. Kam qenë unë që kam ndjekur nga gjysmëfinala në 2016. Dhe asë njërë nuk kam pasur, dhe bilet kam pasur shumë njësime të, dhe ja ku është sot. Ka ardhë me një këndë shumë të bukur, me një performansë dhe një evolucion shumë i madhë nga jo vitë që ka qenë. Për asaj gjëri që ka punuar. Dhe ajo ka është një përkato personat që më ka thënë që, nështë ajo personi që, ajo e kuqe që i kam dhënë, i ka vlerësuar dhe i ka bërë më mirë. Sepse një tjetër mund të tërhiqet fare. Mund ta ketë talentin, po mund tërhiqet, mund të demoralizohet. Po, është e vërtetë. Dhe po demoralizohet do të thotë që ti nuk je për atë punë.